Rikthehem bashkë në studio, miq dashur, tani me dy mysafir që i kam të ftuar në studio, dy mysafir mjaft special dhe simpatik. Njëri prej tyre është Sadri Sopi, është një mërgjimtar i cili prej 20 vitesh jeton në Holandë. Ai ka themeluar organizatën për të ndihmuar qenë edhe macat e pastrehen në Kosovë. Ai ka ardhur së bashku me kolegin e tij, Suzette Steinberg, një ambasadore e shoqatës Animals Kosovo, ku kanë mbritur dje këtu në Prishtinë, edhe kanë bërë donacionet e tyre për vullnetarët, edhe për gjitha këto detaje kemi diskutu bashkë me ta në studio. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Good morning. Thank you. Thanks for having us. How are you? Yeah, I'm fine. I'm from first time in Kosovo. Really happy to see the country, and it's really beautiful, and I love the people, so I'm having a great time. Oh, thank you. Suzette tha që është hera e parë që ka ardhur në Kosovë, dhe që Kosova po i pëlqen shumë, edhe është një vend mjaft i bukur. Zotri Sopi, si jeni fillimisht, edhe qysh po kaloni, përmenda që keni ardhur dje, keni bërë edhe donacionet? Ne jemi shumë mirë, faleminderit juve të shtatë për ftesën edhe që kushtoni rëndësi kësaj çështje shumë të rëndësishme për kafshët e Kosovës. Ne jemi mirë, jemi në punë sipër për t'u organizuar pasi që jemi organizatë e re. 3-4 muaj kemi dhe t'u të bëjmë ndihmë donacione për të ndihmuar kafshë këtu, po edhe vullnetarët që punojnë me kafshë. Është një frymëzim i shumë i madh për ne se shumë vullnetar ka që po dojnë me ndihmu kafshë ato, e çdo herë po shtohen ato dje kemi taku shumicën edhe kemi po shpëndarjen e donacioneve, kemi sjell një sasi të madhe 22.000 kg ushqim, po edhe gjëra të tjera, shumicën dje kemi shpërndarë, e tjera do t'i shpërndajmë edhe ditëve në vijim. Zotri Sopi, mase ju jeni themelues i kësaj organizate të re dhe që përmende, që i dhe ideja për me kriju një organizatë tillë? Po, ne edhe pse jemi jashtë çdo herë vizitojmë vendin edhe shohim për shembull çka është nevoja këtu dhe aty e kum pa për shembull situatën e kafshëve këtu, të e pa si është situata atje një kontrast i madh këtu, edhe vetë kum hap atë ide si duhet ndërmarr diçka, mandej edhe nevoja dhe kërkesat e vullnetarëve të tjerë për me bëti shka më ka shtu që kom kërku atje edhe jam interesu ku janë kongreset në lidhe me kafsh edhe atje e kom taku ambasadorin e par Pit Hellemans edhe ati i kom të regu situatën e kafshve edhe aty ka lind ideja që me themelu këtë shoqatën Animals Kosovo edhe me vazhdu me ndihmu këtu të më thonë filloj prej vitit kaluar në nëndorë. Po, me Suzen që shu bashkuat në këtë njësë? Suze është një bashkë punëtore e ambasadorit tjetër e PIT, dhe më thonë prej PIT, filloj mu zgjeru, dhe më thonë, iniciativa, edhe kjo vetë, mande, e ka pa iniciativën tonë, edhe është shumë një dashamirë e kafshme, pasi që për më shumë se 10 vite, kjo i ka ndihmu kafshët dhe në Bosnië, edhe e di që afërsisht situatë të Bosnië dhe këtu nuk ndryshon shumë, edhe vetë e ka shprej dëshiren, edhe mu angazhu, mu në katru këtë, edhe që e përshifti edhe vetë dje ka ardhë tu edhe përpunon me të madhe për këtë qështje. Po, për me pas më të letë, për me përkëthy dhe ju në gjuhën Gjermane? Holandese. Holandese, okej. Mundemi me pyshë, Suze, ka në bankja kafsh shtëpjake të sajat? Është kujdesur gjithmonë edhe për kafsh tira, apo ka edhe kafsh shtëpjake të sajat? Ja. Dhe zekhtë këzin, ja, betroken hajtë, hebje ok dire tajës, of alen zorkje për dire, këvone hebje liv të për diren. I have currently 5 dogs, all old, crippled, or sick, or behavioral problems, or dogs that nobody else wants. They are with me. And I am foster family of turtles, because a lot of turtles get dumped in Holland. So I have turtles too.
Okej, Suze tha që ka 5 qenë, cilët ajo i strehën edhe i mbojnë qenë, përkatësisht që nuk i dënë, nuk i mbojnë familjet e tjera, që dhe ashtu ka edhe breshka, breshka të inicjativë që e përkra, se ka shumë për shumë dhe këta janë breshka që vinë për vendeve që janë me temperaturat në zeta, edhe i marrin të nasë si ka shtëpjake, po kësa janë të vogla të janë hishme, kur për rritët përda nuk për i do. Edhe mëse ne po e lirojnë, po e qesin në ujë. Po ato nuk mund me mbije tu vetiu, se temperatura është shumë e ullë së sasi. E kure patë fjallin të kafshë, që kjo i merë qenë, për shemë, që ka në penges shëndethore, që si dorë kërkushë, normal ato i shkojnë edhe i qesin në gjumë, po kjo prej dëshirës ato i ndimonë edhe i strehonë që ata qenë. Dhe më thonë, kre qenë që i ka, asë një nuk është i shëndosh, po nga dashuria për kafshës kjo i mirë banë. Edhe mja vazhdu jetën pak. Have you seen the animals here in Kosovo? Yeah. We've been playing with the dogs outside. In the parking space. E kemi një qenë këtu. Tek puna jo në që rrëm. Yeah, I've seen some dogs, yeah. But we arrived Sunday and we've been in the storage all day and then it was late at night, so we haven't been on the street a lot. So today we will be. So we will see the dogs. Okay, keni po shumë qenë, pritë se keni arritur, e keni vizitu shumë qenë, po thotë Suze, gjithashtu, sëtë do të dilni në Prishtinë? Në tje kemi ardhë, po tje mënjera kemi bërë shpëndarën e donacioneve në Komoran, do më thëmë nuk kemi pas kohë, të e në mbramje, kemi qenë me vëlletarëse, po kemi po disa raste, po tëri të ajten jemi këtu dhe do të shfrizojnë rastin kjo se do me bo video, incizime dhe tjera, do të vizitojmë gjitha pjesë të Kosovës, se edhe neve nga duhet atje përshamë mi të regu donatorve, si qka është puna jonë dhe ku është qëllimi, do me thonë, këtë këto ditë tjera dhe tjemi në kërkim të situatave të qenëve për incizime dhe fotat. Ka qenë e vështirë, do të vizopje me i pru gjitha këto donacione, nga Holanda në Kosovë dhe ndoshta me i bindë dhe donatorët, që pse duhet me pru donacione në Kosovë? Më duhet të cek një një gjë që për qështën e kafshëve të Kosovë, ma shumë për në ndimojnë të huaj, se sa tonët, aty pak ndje dhimbje, edhe pak mos kuptim pse se na prej holandesve, për që e mëllë prej organizatav holandese, po kërkojnë dim për qenë tonë. E kur për i pysin tonët, duke se nuk ju duke të interesante, dhe nuk e shofin, dhe më thonë, rëndësi që ka dhe më thonë, edhe këta kafshë këtu me pas një jetë sigur që e kanë atje. Për fatë mirë, Holanda është një shtetë shumë dashamirë i kafshëve, se është i vetëmi shtetë në botë që ka dhe parti politike që përfasonë parlament, që përfasonë kafshëtë, partaj e fërdedira në quëtë, edhe ne përshfrizojmë ato e përsi ato gjëra pozitive që i ka Holanda atje për kafshëtë, edhe kur përkërkojmë dima për kafshëtë, për fatë mirë, nuk kanë përgjeshë pozitivisht, dhe më thonë, diri me tani kemi siel afer 45.000 kg ushqim për kafsh, po edhe gjera tjera me një vlerë prej afer 350.000 euro, edhe pse me një organizatë shumë e re disa mushve. Dhe më thonë, prej atje kemi shumë përkrahje, po të shirojmë që përkrahja edhe ndër popullit tonë, pak tjetë ma aktive, se deri me tani është me të vërtet shumë pasive, ma dje edhe ma shumë mirë dhe me disinformata, për gjoja se e kemi për përfitimis personale, këto gjëra, ato pak edhe për e humbin vlerësimin edhe meritat atje që po kryet një punë madhe. A keni bashkëpunim me ndonjë organizatë në Kosovë? Nuk. Tëri me tani nuk kemi, me që se i kemi kërku bashkëpunim, edhe komunave, edhe organizatave, po dhe disa organizata që janë nga jashtë që janë këtu, i kemi kërku, po nuk përdojnë bashkëpunim, pëse se ka një qasje kresisht tjetër. Edhe aty unë shofë edhe problemin që numre i qenë pëse u rritë këtu, se për shemëll nuk e kanë gjithë njëtën qasje, për shemëll me zbutë, vujtjet e kafshve, po ka aty edhe pak edhe një qasit përfitimit. E që aja është problemusht, aja është qasit tragjike, pëse që ka që dhe u rritë numri, se me pas, me vitët tëra, organizatan nga jash këtu, ose komunat që shë preferojnë, se jemi të ndimu,
kurse numri çdo vit po dyfishohet, atë do të thotë diçka aty nuk është e vërtetë. Po. Asi? Edhe çësia disa organizatave në përdallim nga ne është kryesisht në disfavor të kafshëve se të shumë organizata nuk sheh kur gjë hiç, çka janë të bëjnë. S'ka as transparencë, i mundës me në faqen e tyre kur gjë s'ka. Kurse të na çdo ditë të cekim. Kemi qenë këtu, ne do ta cekim mas një ore, ishim aty. Morëm kash donacione, kemi blekta, krejt i cekim, do më thonë, të na është transparencë 100%. Edhe kjo i motivon edhe donator në Holland, po edhe motivon edhe vullnetar këtu, se qash kemi morë besim që çdo ditë pështohon vullnetarët edhe po motivon edhe për të mirë të kafshve, po shkon në drejtim ku po dojmë edhe me arrit na. Ndërsa Suze ka qenë edhe në BOS, mund të më na tregu pak për përvojën e saj në BOS? Ja. Je bëndu klangën të jetin BOS i Hëves, kënë e i cëfërtelën o vire e varin në BOS një. Yeah, I've been working in Bosnia for 15 years, organizing great castration campaigns and supporting local initiatives, like we do with Animals Kosovo. I've been cooperating with the United Nations and Dogs Trust in England. I've done educational programs in schools, talked to governmental parties and stakeholders to try to change the concept of treating the animals. You know, like killing is no solution. With killing dogs, you make the situation even worse. And there has to be an understanding that it all can be solved. There has to be no problem. It can be solved within 5 years if you do the right steps, if you make the right moves. So my mission in Bosnia and here, it doesn't matter, is to, besides support Sadri in his mission, to also educate stakeholders like government, volunteers, vets, etc., to try to change their perception on how to deal with stray dogs and stray cats. Suze, të regaj që për 15 vite ka qenë në Bosnë dhe ka ndimu kur ka shku edhe atje për herë të parë, gjithashtu me organizata të ndryshme amerikane, gjithashtu misioni i saj që ka ardhë dhe në Kosovë dhe që ka qenë në Bosnë është që mësme i vra kafsht, nuk është zgjidhja vrasja e tyre. Then what is the solution? If not killing, what is the solution? It's a cocktail. So there's not just one key, there's a whole box of keys. At first, it's responsible ownership. So owners must take good care of their dogs and also castrate them. Because dogs from owners, they roam on the streets and they make puppies. We don't want that. The same goes for cats, by the way. So responsible ownership. The second one is castration campaigns through vets and vets who work with us and the government. So the government has to take their part too, because we can't pay for it all from Holland. You know, we pay for it, but Kosovo has to pay for it too. And besides that, waste management is really important, because I see along the roads all the waste and all the food being thrown away. That causes a lot of rats and mice. And rats and mice mean cats and dogs, because they will eat them. So you have to break the circle. You know, you have to do responsible ownership, castration campaigns, educate people, waste management. So it's an entire cocktail. But it's really easy, in fact, to do it. Within 5 years, it can be solved. Për 5 vite, po thëtë Suze, që mundet me u zgjedhë problemin cilë në kemi me qende nda cakt ndryshëm këtu në Prishtinë, po thëtë zgjidhja është që mas pare pronari me pas përgjithsin për kafshën e ti, e tjetra është kasrimi i kafshëve, gjithashtu qende edhe macave, e gjithashtu edhe veterinarët me pas kampanjat ndryshme për kastrimin e kafshëve, me i vedisu edhe njerës të tjerë, sepse nuk është gjithja vrasja tyre. E gjithashtu, Suze, tha se
zgjidhja tjetër është mos me hudh ushqime kudo, sepse nga ushqime mbledhen macat, mint, qat, aty e hajnë njëra tjetrën, edhe për këtë arsye po duhet me pas kujdes edhe në këto gjanat. Po për ndryshe, sa do të rrini në Kosovë dhe cilat janë aktivitetet e tjera që keni me i bo sa i përket organizatës dhe donacionit, jeni taku edhe me vullnetarë për besoj, apo do të takueni? Ne jemi këtu deri te ajtën, vetëm 3-4 ditë më thonë, edhe po mundohemi sa ma shumë me kërku vëmendjen sikur të ju, ju falendrojmë edhe njëherë, po edhe të emisione tjera do të mundohemi me taku sa ma shumë vullnetar, mjek, po edhe me zyrtar. Për fatë keqë, qasja deri më tani ka qenë jo si të zgjidhim problemin, po vetëm si nga ky problem të kemi përfitime. Po vjen shumë keq, më duhet me cek, se disa vlen edhe për zyrtar, vlen edhe për veterinar, por vlen edhe për disa tashto quajtura organizata për drejtat e kafshëve, që e thojnë vetën i ndihmoj kafshët, por në vërtet po ndihmojnë vetëm xhepin e vet. Ai cikël duhet të ndërprehet më një herë. Pse? Ne edhe popullin ton, edhe shtetin ton, po e qesim në botë mazi së shtetin Taliban të Afganistanit. Pse? Se ata po thonë, ju nuk keni shpirt për kafshë ato. E pse e bën shkak i disa profiterve? Kurse ne si popull, jemi popull humanitar, edhe ka shumë vullnetar që po dojnë me ndihmu, po ka humbë besimi. E pse ka humbë besimi të gjitha profiter? Për shembull, është një komunë e madhe këtu, për shembull, s'du me cekë emrin. Ajo bashkëpunon vetëm me një veterinar, edhe pse janë 5000 qenë. Çka mund të më bëni veterinar me 5000 qen? Kur gjehesh, do të thonë vetë rritet numri. Për çka nuk i ngadron kret veterinart? Mos më bën dasi, mos më përjashtu. Tash çka çfarë situatë kemi në Kosovë? E ke një veterinar për shembull që ka një makinë 200 euro, nuk ka kushte një klysh minimum. Kurse tjetrin e ke me makinë 150.000 euro, ka klinikën sikur në perëndim. Pse? Domethënë ai person ka një ofsi të komunët e zyrtari dhe ai merr të ndirat. Kurse ky tjetri s'ka kur gjë. Na kemi bë këtu domethënë e kemi kriju apartheidin. Këtë po e bën komunat, masani edhe ai për shembull, ai veterinar nuk ati si intereson për një kafë, nuk intereson për një vullnetar, se ta keni parasysh, vjen një vullnetar e ka gjetë një qen, taksidentum ose një klysh. Edhe e thirr, e pyetja e parë ja bën veterinari, kush e paguon këta? Po ti shërojë një herë, masani do të ndihmojmë na. E këtë, ky sistem u kryu. Masani janë organizatat për drejtat e kafshëve. Se besoni, unë jam që 3-4 vite, se jam me prapavi juridike, të më thonë e kom kryu edhe kom kërku faktëse, pse ka artere këtu. Shumë që janë nga jashtë këtu, që kanë punu në ambasada, kanë arme ndihmu kafshë këtu, zdi se e më thonë, problemet matë më dha neve në e kanë kriju, dhe ke organizata të ashtu qytër për drejtat e kafshve, vesh të ne e bo obstruksion, asi, vesh të e luftu një në tjetër, në vesh e minimu kafsht, e pra të arsye dhe e mi tërhek. Këtë e kanë bo dhe komunat, për shumë kanë orë vëlletarë prej jashtë, edhe kanë thonë dojmë ndimu dikëtun, a në ofrat dikur vend për strejmore, jo nëse në e pare, do më thonë për ly pare, rëshvet për me qelë një strejmore, në vesh e me thonë mirë se ardhën që ko këtë tokë, ne e kemi ofër 60% tokës në Kosovë është papunume. Për çka si komunë nuk ja ofronë, me thonë që këtu e se veç të zjedhin problemi. Dhe me thonë shumë aspekte, veç o kësyrë, a do të ka mune përfitim. Edhe tash, dhe me thonë, përfitimi personal në shpinë të shtetit dhe shpinë të popullit. Po është zgjidhje strejmorja, zotëri Sopi? Zgjidhja nuk është strejmore, sigur disa komuna që po ndërtimu, sa ato janë horror për qenë, sa ati do më thonë ti më një hapsirë kretë vogën, ti i qetë 50-100 qenë. Ata janë mësu me pas liri, ata dhe të cotojnë një një tjetërin aty. Zgjidhja, sigur e ceki, zonë një suze, është sterilizim masiv, do më thonë me sterilizu me të madhe, e jo 5 ditë, po jo tër vitin me sterilizu ato, me pamundësu rritjen e numrin. Edhe masanena me qenë ose klysh që ka nevoj për ndim mjekësore, mi afru, për lej dhe që jenë jashtë për shemull, nuk ka kurfar pengesa, nëse ka ushqimin, nëse nuk mashtretohet e qenë, ai nuk është agresiv, nuk e selmar kërkan heqë, qenë është agresiv kur ka uri, kur ka mashtretim, se
tash edhe unë kam qenë ekspert i kafshëve, po tash më ndërkohë edhe për këtyre kam mësuar që qeni janë në erën, e din për shembull sikim një njeri, a është ky dashamir i kafshës apo ky na urrejn. Edhe ashtu reagojnë. Unë jam me mira qeni takoj asër kurs kum pas sulme për qenëve. Pse këtu ka sulme për ditë? E Masani du me cek edhe një pik, edhe kjo është për mua shumë shqetësuese edhe të merë për ne si popull. Helmime dhe vrasjet për ditëshme në këtë vend. Shumë zyrtarë të këtuit, shumë këtu që shitës i ka u bëjë, mendojë se nuk i sheker ku shiqë. Kretë bota o t'i pa, vëtëm ata si shojnë që sot t'i pa këtu. Se që kjo helmime që ka ndodhë Suarek para disa dite, njëherë kemi pa atje, masani na kemi ndëgju prej këtu. Se tash ka ndalë mediat e ki internetin e ki asi. Pse me helmu qatë edhe mos të fshihën disa prapa perdeve të turpit, ja ka qenë. Aj ka qenë organizim. Kush e ka po edhe me qëfarë si, në zdu më morë me politik, se me tin këtë qytetin e Suarekës, mi shduk qatë e mi helmuë, kurse e dim si shdo lokal ka kamera, aty mund me gjetë më njëherë kushtë. Me qëfar qëllimi, e qëfar prapavije që nërën aty, ata leta din vetë, vetëm ata e bajnë bajrakun e turpit, se kretë poplin po e qetë si vrasës qenve. Nësë kemi vraku njëherë qenë, pse me vratë, ashtë kurse mund është me ndimu. Edhe sa miliona shkojnë këtë shtetë në kotë, në gjërat kotit, as 5% atinve nuk kushtonë, mi ndimu kafshve, po dhe neve si popull do dalim krejtësisht ndryshën nga bota, edhe krejtësisht edhe këta do të nadojnë, edhe do të djopim donacione sen, po këta nuk vinë këtu, asë nuk vinë me vizitu një shtetë ku vritën qenë, asë nuk dojnë me investu ku vritën qenë, po asë dojnë me pas punë me një popull ku vritën qenë. E këta do të me ditë këtë popull, se është turpë, se për shemë, sigur këta që e komë siel, herën e kalu me komë siel një tjetër, herën tjetër do të jenë tjetëri e tjetëri. Pse mu asociu në amë një shtetë që vretë qenë? Nuk ka nevoj, jemi vitin 2024, nuk është kjoj para 600 vitëv. Problemi mërët më zhjelë, po duhet pak respekt ndaj popullit pare, se popullin të e dëmtuë, baj shumë ti masani edhe kafshëve. Po, mësaroj me përmend që Suze e përmendi edhe bashkëpunimin me qeverin, duhet edhe qeveria me pagu për kafshët, a keni bashkëpunim apo me ndoni me pas bashkëpunim me qeverin, me i trëgjit dikujt në qeveri edhe me lypdimën prej tyne? Na, si kur cekë maherë, në kjo nuk është problem vetëm të vëndetarë, kjo është të qytetarë, të është të komunët, të është të qeveria. Sigur disa komunë, edhe qeveria, edhe përsa qërisht, ministrat përgjeset për këtë qështje, mendojt se nuk javlen me dhonë pare, me investu në qenë. Ministri specifik që mirët për këtë qështje, ka deklaru, ka thonë që pëse me pagu pare, ata nuk në votojnë neve për qenë. Ta është na, endës këmi arritë në Hollandë me eduku qenë, për me votu do të mëndomi këtu, edhe për më bindaj ministrë që javlenë. Ajo është një qasje jo e këti viti, o jo këse, po, në jemi të kërkuve, do më thoni, e jemi në takime, jo kemi lip, po, me thëtë vërtetë, nuk ka shumë entuziasm për këtë qështje, se porin anash. Nuk kërkuat shumë para, duhet pak vullnet edhe qasje pak më serioze. Ne, kërë e kontaktojmë ambasatën e Hollandës, për shemëll, mbrenë një orë e ki përgjigje. Ne kemi një ambasatë Kosovës në Hollandë, 6 javë nuk merë përgjigje. Edhe lypë takim, edhe kemi qenë takim me Suzati. Sa premtime në i bënë e ambasadori, asë një nuk e ka realizu. E qëfar kartë vizite është aja për ne, qëka do me dëshmu të i kësajnë a përshamon, një përfarësusin i shtetit që si silët dhej ambasadorës. E qaj, dhe me thonë, ajo qasi, edhe qaj mentalitet duhet ndryshua, se disa mentojnë nuk javlen me ndimu kafsh, pa to kafsht janë tonat. Ato s'ka nërë për një shtjetër, dhe ato na e kemi qitë drukë. Ato do të ndimua, dhe më thotë, duhet qasja dhe ndima është dëkuj. Vlenë dhe për bashkë dhe të artanë, se e kemi afrëm ndoshta 700.000, afrë 1 milion. Tash, shumë pak donacione. Dhe më thonë, pre krejtë sa e kemi 700.000, janë vetëm 3 femra, dhe më thonë, 3 kosovare, që kanë dhonë donacionë. 700.000 tjerë jo pse, se tash, ata fshihen mas perdës ekskuz, për këta e kanë përqëllim me përfitimi. Nuk mërsh me përfitu të na kërgjo se shoqata e Hollandës
i ka do ligje, se me një janar nda duhet me deklaru çdo euro që u arë në llogari, ku është shku, për çka dhe me dokumentu. Për ndryshe, të rokë të na ligje. Ka për shembull raste, jeton në Zvicër 15 vite, aty, neve për shembull e kisha adaptu një qenë edhe ose një mace, a më nimoni ju me kompenzime. Ti do më thonë, për 200 euro me adaptu një qenë, tash na më të ndimu, e kujna, tash unë dush mi kërku holandezit donacion, bashkëadhëtore të mi adaptu një qenë. Do më thonë, janë gjona pa logike, kurse çdo kush ka mundësi me kontribu, një 5 euro, një 10 euro, shumë jep kontribim, se 40 euro, 45 euro kushton një sterilizim këtu për qenë, 25 për një mocë. Me 45 euro ti parandalon brenda një viti 20 klysh. Do më thonë që ashtu parandalohet problemi, mos më rritë. Suze, from the situation you have seen here in Kosovo, are we out of control with animals in the street? You are almost out of control. There is still a chance to change it, but you have to be quick. I think the killing of dogs is unacceptable. Poisoning dogs is just really unacceptable. It's negative. It's not humane. And maybe he already told it, but movies and pictures are shared all over Facebook. So people are getting an image of Kosovo, which is not really true. You know, it's also a beautiful country where you can bring your holiday. But when people in Holland and in England and in Germany, where they love companion animals, see these pictures, they will say, I will never come to Kosovo. So we will have to make a move now. This year, we're starting. Next year, we'll have to just pump it up. Suze tha që jemi gati jashtë kontrollit, por kemi ende kohë, sepse nuk lejohet asesi vrasja e kafshëve, sidomos edhe abuzimi i kafshëve. Ka në për rrjetet sociale gjithandej ku po dalin fotografitë dhe video të ndryshme tu i abuzu kafshë, kështu që nuk po lani një imazh të mirë tek të huajt, sidomos nga njerëz e tjerë që i dojnë kafshët. Kështu që pak a shumë do shta po e japim një perceptim tek njerëz tjerë që kur e shohin ato imazhe të njerëzve që po i abuzojnë kafshët, nuk dojnë me ardhë dhe me vizitu Kosovën, thonë që aty nuk është vend i mirë, edhe pse Suze tha që Kosova është një vend shumë i bukur që ka ardhë dhe për herë parë edhe ka vizitu vetë. Po, Zotri Sopi, a mendon që jemi një popull që i urrejnë qentë, nuk i dojnë? Jo, aty nuk besoj fare, se me shekuj qenin e kemi darë, se në qenin në ka rujt pasurin, në ka rujt prej armikut, në ka, do më thonë, alarmu me ko armikut, do më thonë, qenin e kemi darë, do më thonë, edhe në ko aty lirë, përshemë, qenin ka qenë prezent, por e kam pak një friko, se neve pak liria në ka qmentë. Se prej luftës e këndej, tash për shofën një qasje si vetëm a kam unë e përfitim personalt. Se për shofën politikë, për shemëll, sigur e këtu, kjo është një njëti sistem, për shemëll, hapët. Vetëm urit e kam, edhe nuk ja dëshirojmë dikuj meritën, për shemëll, ka fjallë ofenduse, për shemëll, për dikan që e ka një pozitë, në vese me përkra, në pëse, për shemëll, së ndaj një ministri. E kemi qëto fjallë ofenduse dhe ne e kemi, për shemëll, hajtë mërë hajo është hajnë. Edhe këto i ndëgjëjo në për ditë, edhe i shohë për fatë kesh, nga disa që qunë vetë, për shemëll, ministrë dhe s'ka, edhe i thotë, hajtë ajo rancë, ajo shpion, ajo shkësu. Ato e shumë, do me thonë, termë diskvalifikuse për një person mi cejkë ato, po di ndihmoj ata, po nëse aja ka gabim, je për tja alternativët që duhet ma mirë. E jo vëtëm të i thonë, ti e rancë, ti e hajnë, ti e shpion, e nuk e dëshmonë me shka, do me thonë, ti po delëm shumë ma përsaj. Na jemi popull, do me thonë, humanitarë, se edhe ju din, edhe na adim, me sa vite na keme që ne në okupim këtu, asë rrugë, asë kërgjo prape, kemi ndimu njën i tjetër. Edhe kafës mund të ndimojmë. Po është një përqindje shumë e vogët profiteresh, në shumë segmente, si në politikë, si të vetrinarë, si të shuqata për drejtët kafësve, si të ato, që ato du të mishduk, se që ato, do me thonë, e helmojnë krejtë situatën, se jam i bindur, që atë përqindje në vogët, me më njanu situatën ndryshorë këtu për një kohë shumë të shkurëtër. Po, Zotri Sopi, që shepërmendje dhe Suzi që
edukimi i njerëzve mas pari duhet bërë saj përket dashnisë ndaj kofshve. Ju përbësoj që jeni rritë në Kosovë, e keni kalu fëmirin këtë, edhe përbësoj që keni ndëgju shumë shpesh fjallin që na prejtë vegje li mësojnë fëmitë se i kësë të hanë qeni. Arto. Ndërsa nuk e mësojnë për dashnin me ju afru qenit, me ledhatu, me prejkë, a është kjo nështë amëndësia që duhet me ndryshu njerës që prej fëmi, prej të vegjel, me imësu me i doshtë kofshtë e jo me urry? Kjo është një pikë me rëndë që e cekët ju, po për këtë edhe ju tani po jep një kontributë se duhet të e cekë tu edhe të e përsëritë këtë temë, edhe thmit, edhe ata që janë pak më të rritë e shofin, po të teri më tani për fatë keqë pak vëmendje ka pas, si në media, si për shemë nda për shkolla, si qka është për shemë kafshë, se për shemë ka studimen për edhim, si një shtëpi pa kafshë, së thmi që rritët pa kafshë, e ka një kret tjetër zanafil, se sa ajo që ka kafshë, se kafshë u dëshmu që ndikon shumë pozitive për shemë në zhvillim e fëmive, ose edhe pak e parandalon, si me thonë, edhe vetëmin për shemë, ndryshë është, por dhere me tani pak, dhe me thonë, interesin këtë qështje, edhe pse e dim që kafshë nuk ka aqë veti negative se sa i bojnë njështë. I bojnë këtu, se për shemë tash zdo ditë, po thonë, pati sulm të kafshëve atje, po tash ka për ditë dhe sulm edhe me makina aksidente, përshka kërkur s'poqohet mi helmu makinat, ka ma shumë sulm e makina se sa me qenë, po kjo në kam beta jo, po për fatë kesh, duemi me ndryshu, e ju tash ju hapi parë, po jep një kontributin që për shemë muj me bo diqka, edhe nëse kjo përsëritet, edhe kësha pas një dëshirët madhe, të ju edhe të përgjesit këtu, edhe këta vëlletarë që punuen me kafshë, mi ftun duhe herë për shemull, edhe mi komplimentu, se më vëndë vërtet janë të bërë punë fantastike. E nuk janë ata, sigur disa që i qunë, këta janë rëga që s'ka shka me bërë jo, se gjitha janë ato se punuen televizor, ose janë profesor, ose janë arsimtare, ose janë mjekë, do më thonë, për gjitha segmentave ka që ndimojnë kafshë, edhe ata janë dëshamirë të kafshë, e duhet pasë respekt e komplimentu, e jo mi sulimu mi një losë, për fatë keqë ka përndohë asë. I have a last question for Suze. Is it Kosovo better or worse than you imagine? As it comes to animals, you mean? Yes, as it comes to animals, as it comes to a place, people. It's better. Okay. Yeah, it's much better. It's a beautiful country. And I think there's a chance of Kosovo being a huge example in all Balkan countries to really show that that a country like Kosovo is able to change the situation with animals and just live with the dogs and the cats on the streets in balance, in nature, you know, and without all the inhumanity. So Kosovo can be a great example. And I'm willing to be part of it. So thank you for together the compliment. Yeah. E pyetur se është Kosova një vend që ka imaginu më keq apo më mirë, tha që është një vend shumë i mirë se që e ka imaginu, sa i përket jo vetëm kafshë, po edhe njerëzve dhe vendit bukur që ka Kosova. Kështu që tha po besoj që Kosova do të bëhet një vend edhe shumë i mirë sa i përket kafshëve, sepse për një me, kemi edhe shumë dashni për me japë si popull. Kështu që tha që Kosova mundet me qenë një vend që mundet me japë shambull për vendet e tjera të Balkanit. Kështu që për na vjen mirë për këto komplimente që na dha Suze. Thank you so much, Suze. Thank you for having us. Have a great time here in Kosovo. We will. Try the traditional food we have here. Oh, okay, I'm vegan, so it's a bit different. Faleminderit shumë zotri Sopi dhe juve për krejt detajet. Faleminderit që ishit sot të ftuar në hashtag Gjesi. Falem pak a shumë për kafshët dhe dashninë e kafshëve. E urojmë që ky problem të zbehet sa më shpejt edhe që t'jetojmë në paqe krejt edhe kafshët dhe njerëz. Ju falënderit edhe juve për ftesën dhe për këtë kohë që për kushtoni kësa qështje shumë e rëndësi, ne si shqiptarë, si kosovarë, kemi dëshirë kjo situatë me ndryshu sa ma shpetë,
kemi shumë një frizim se shumë vullnetar ka që duhen me ndihmu, por ata duhet ndihmu. Do me thonë, çdo kush nga pak me ndihmu, edhe është bara ma e lehtë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Suze, have a great day. Thank you. Thank you. Yeah.